E falëndrojmë Allahun, ai që meriton të falëndrohet dhe të madhrohet. Allahun e falëndrojmë dhe prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Allahun e falëndrojmë që na ka bërë pjesëtar të Islamit, feje vetme pranuar të Zoti. Allahu që na ka begatuar me dritën më të mirë të njerëzimit me Kur'anin që na ka zbrit dhe ka dërguar pejgamberin alayhiselam në dritë. Allahu na ndriçoft zemrat tona me Kur'an dhe na ndriçoft rrugën tonë me udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Salatet dhe selam i dërgojmë pejgamberit alayhiselam, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e Islamit deri në ditën e Kiametit. Besimtarët e nderuar, në dynja ka njerëz të fortë dhe të dobët. Dhe zakonisht ky term i fortë, krejt kanë qeft mu kanë të fortë. Sportisti ka qeft mu kanë i fortë, biznesmeni i fortë, pushtetari i fortë, krejt njerëzit kanë qeft mu kanë të fortë. Sa do të flasë për një forcë që duhet me pas prioritet çdo besimtar. Edhe është forca imanit në zemrën tonë. A kemi bën pyetje na herë se si të bëhemi fort në biznes? Po. Në pozitë? Po. Në shoqëri? Po. Në sport? Po. Në mahall? Po. Në shtëpi? Po. Këtë në rregull. A i kemi bën ndonjëherë pyetje vetit? Hoxh, si të bën ai fort me fejen e Zotit? Në fe të Allahut jam i fort. E prandaj çështja e istikamës, e përqendrueshmërisë në fe, më kanë i fort në fe, do të më kanë prioriteti çdo muslimani që e ka thonë shahadetin. Ky shahadat që e kemi thonë me gjumë, e kemi në zemra, duhet me pasë edhe në vepra dhe më kanë të përqendrueshëm ndaj madhnisë Allahut. E kanë thonë ulemaja, dua më kanë unë i fort në fe, çka donë me pasë? Atëherë, më kanë i fort në fe, është më kanë i përkujdesshëm ndaj adhurimeve të Allahut, atë çka i shohim dhe atë çka nuk i shohim. Me ba adhurim në ditë gjumaje ku na shohin njerëzit, ama edhe në pikë natës ku nuk shef dikush. Me dhënë sadaka, se sa do të mledhin ndihma për vëllezër dhe motra tona në Shqipëri, me dhënë, edhe na shohin xhamati, ama edhe valla edhe ban edhe në veti kur s'm shef hiç kërkush, me dhënë pak më shumë. Do thotë me bën fi sirri wal alania. Ai fort është ai cili e bën punën e fesë të Allahut, haptazi dhe fshehurazi, nisaj e ka qëllimin me arrit knatësinë e Allahut subhanahu wa taala. I bën veprat e Zotit, ibadetet ndaj madhnisë Allahut në gjitha kohënat dhe në gjitha vendet. Dhe i largohet, i fort është ai cili largohet kundërshtimeve, harameve të Zotit. Që kjo është i fort? Ai që e praktikon fen në kohën e duhur, në vendin e duhur, haptazi dhe fshehurazi dhe largohet prej harameve. Shkurt, istikamja do në tëtë përkujdesja, përqendrueshmëria, i fort në fejë është, mu kanë i përqendrueshëm, mu kanë i përkujdesshëm për devotshmërin, nga se kjo është ajo që kërkohet nga Allahu subhanahu wa ta'ala. E pozita e njerëzve të fort të Zoti, Allahu e shiqon këtë pozitë. Istikamja Muhammedit a.s. e Ibrahimit a.s. e Ademit a.s., e Nuhit a.s. A nuk marim na mësim nga përqendrueshmëria e tyre dhe sfidat e tyre që i kanë pas dhe a shumë pejnë këtë fejtë të Zotit, a devijun, për në gjitha kohënat edhe karshi Firaunit e besoj Zotin Musa a.s. Edhe ku nuk ish karshi e besoj ke Musa, një Zot edhe dul fitimtar Musa a.s. Pejgamberi e kishte Ebu Gjehelin karshi, i kishte zullumqart karshi, po nuk e lëshoj këtë fe. Thot Allahu në Kur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, besimtar janë ata të cilët thojnë se Allahu është Zoti jon, por nuk kanë përfunduar ajetin me kaç. Pastaj thot thumma istaqamu, e pastaj masi e kanë thënë shahadetin janë të përqendrueshëm, stabil, nuk e lëshojnë istikamën e shahadetit. Tatanazzalu alayhim al-mala'ikatu an la takhafu wa la tahzanu. Esbresin malaqët dhe i thojnë mos u mërzitni, mos u dëshpëroni. O abshiru bil gjenne, alleti kuntum të uadun. Ju jeni të përgëzuar me gjennet. Allahu ka përgatitur gjennet për njerëzit që janë të fort në fe, jo të fort në ekonomi, jo të fort në sport, jo të fort, jo. I fort me qenë në shahadetin ndaj madhnisë Allahu dhe në adhurimet ndaj madhnisë Allahu dhe largimin nga harame që në përosit Zotin. Thëtë Allahu në ajetin e dytë, inë alledhine kalu rabbun Allah. E pastaj besimtarja në të shka thojnë Allahu rëzotion. Elhamdulillah, këtë kemi thonë.
thumë me stekamu dhe janë të përqëndrushëm, fela khaufun alehim, vela hum jahzenun. Allahu të alargon stresin, mërzien, brengat, gajlet, të banë në zemrën të rahatshme, a i cili ka istikame në fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. E për me pas istikame në fejnë e Zotit, muslimani duhet me pas 5 parime shumë të rëndësishme. Ndëgjoni me vëmendje dhe përfundojmë. Fastaqimu ilayhi wastaghfiru. Ka thonë Allahu në Kur'an dhe përqendroju. E pastaj edhe kërko falje nga Zoti. Do të rikthejë Zotit, ban sabër, përqendro në urdhën të Allahut dhe kërko falje. E dyta, fastaqim kama umirt. Përqendro unë që të kam mësu Kur'ani dhe Suneti, jo që të mtekët neve në këtë fe më përqendro. Po kështu, fastaqim kama umirt. Ti, o Muhammed, përqëndrohu vendosmërisht, ashtu si që i urdhruar nga Zoti, edhe na du të më kanë të përqëndrushëm, ashtu si që na ka porosit Allahi dhe pejgamberi. Walidhalike fed'u wastaqim. E për këtë shkak të përqarjes, atër ti thirë dhe përqëndrohu, bashkoj safet, që ki shahadet, që ki namaz, që ki Kur'an, që ki drit, që ki udhëzim nga bashkon. Atër më subani përqam, se nuk mund është më kanë i përqëndrushëm që se je i përqam. Edhe në fund, në gjdo namaz, në gjdo reqat, tojna, ihdinës sëra tal mustaqim, o Allah në fërcën rrugën tënde. Edhe ne lusim Zotin që ta fërcën në rrugën e ti, në rrugën e sëra tal mustaqimit, në rrugën e Koranit. Edhe kjo do në vetëm bindje dhe sabër, ai që ka bindje një shmëri në Allahot, kërkon falin nga Zoti, kërkon ndim nga Zoti, i përullet Zoti dhe ban sabër, me emrin Allahot, ai do tjetë i fort në fejën e ti. E lusim Allah që Allah në fërcën në fejën e ti, deri në momentin e fundit kur vjen me laçë vdekjes, më na marr shpirtin, edhe deri kur vjen me laçë në natën e vorrit, më na pyet, më në Rabbuk, më në Dinuk, më në Nebijuk, kush është feja jote, kush është pejgamberi jote, kush është Allahu jot, na më thon Rabbi Allah, Allah është Zoti jon, Islami është feja jon, ndërsa Muhamedi alayhis salam është pejgamberi jon. Elusim Zotin e madh që Allah të na ndihmon fytyrat tona dhe fytyrat e gjithë muslimanëve. Në këtë hutbe elusim Zotin e madh që vëllezërit tanë që janë të prekur nga tërmeti në Shqipëri, Allahu t'ia largon trishtimin nga zemrat e tyre. Të vdekurit Allahu t'i mëshiron dhe t'ia bën xhennet varrët e tyre. Elusim Zotin e madh që mos t'i trishton më shumë as ata as neve, edhe kudo që të jemi musliman. Allahu t'na forcon zemrat tona në shahadet, në istiqame dhe t'jemi të përqendruar. Prandaj bashkia islame sot, edhe bashkia islame e Kosovës, edhe Maqedonisë, edhe vende të tjera kanë ngrit iniciativë për grumbullimin e ndihmave sa ata kanë nevojë sot për ndihmën tonë. Atër ne e ndihmojmë me lutjet tona, por e ndihmojmë edhe me pasurinë që Allahu na ka dhënë, me atë sa ke mundësi, është mirë të ndihmohet, sa ai që e ndihmon një vëlla të tij dhe i del do në ndihmë vëllait të tij, Allahu është në ndihmën e tij, ai që jep, Allahu jep, dhe sadakaja e ruan njeriu nga fatkeqësi, sadakaja e largon njeriu nga hidhrimi i Zotit, sadakaja e largon belan dhe telashet. E lusim Zotin edhe neve që në përmjet kësaj sadakaje që të tapim sot, Allahu të alergon së pari herë hidrimin nga ndaj nesh, Allahu të namshiran në rahmetin e ti, e kulu qauli hadha wa stakfirullahi, wa lakum lisa'il muslimin, fa stakfiruhina wa tawabur rahim, wa akhiru dawana, alhamdulillah.